Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucerne 6004 dhe jam mësues online i matematikës. E kem ditën e premte dhe data është 9 prill. Ligjet logaritmike. Kërkohet një detyrë e re. Detyra është kjo. Kem një qarkullim mujor nga 1000. Dhe çdo vit rritja e qarkullimit është 5%. Çe bien? 1000 barazi me 1.05 në fuqin y. Ëh? Dhe çdo vit po rritet qarkullimi për 5%. Dhe po doj me ditë se dhe po thojmë sot ky qarkullim është 1000 dhe para 4 vite, ëh, do thot 4 vite radhasi kem kaluar një ngritje apo një rritje ekonomike nga 5%, ëh, për 4 vite radhasi. Dhe doj me ditë se sa ka qenë qarkullimi atëherë para 4 vite. Ha? Ha, doj me ditë, a ka ndryshu në e gjenë qarkullimi për këtu 4 vite të kaluara, apo jo? Dhe këtu në fillim, ja futim zehin. Ha? Shkronin ze, një variabla, për, na vlera jon e panjoftur për momentin, ha? Dhe për momentin e panjoftur, por nëse mëson me mu matematikën, kjo vlerë nuk do jetë më e panjohur dhe ti do kalkulosh në matematikë si une, si shambë. Dhe shkojmë këtu dhe ne do me gjithë zgjidhjen. Do shkojmë këtu se nuk kërkohet fare këtu përdorimi i logaritmit, por me këtë shembull, qëllimi im është që ti të kuptosh sa më mirë aplikacionin e logaritmit. E pra, 1.05 në fuqinë e 4-të, sa është kjo? 1.25, ze, por ne mund edhe të futëm këtë, do thëtë, a e shkruajmë tani 1.05 në fuqinë 4-të, apo barazi 1.05 multiplikuar me 1.05 multiplikuar me 1.05 multiplikuar me 1.05 është njëjta. Në fund po rritet, faktori i rritjes është 1.255.0625. Në fund të thotë ky është faktori i rritjes. Dhe, ne po dojmë ditë sa ka qenë në fillim, sa ka qenë qarkullimi para 4 vjetë. Apo, sa ka qenë qarkullimi 4 vjetë më herët. Ndajmë të dyja, divizionin, me 1.05 në fuqinë e 4. Dhe kjo rezulton në z barazi 1000, pjestuar për 1.05 në fuqinë e 4. 1000 pjestu për 1.255. Sa është? 1000 e marrëm kalkulator, i pjestuim për 1.255 dhe kjo rezulton në 822.0670.05. E pra, qarkullimi vjetor ka qenë atëherë, para 4 vitesh, ka qenë 822.7 përshkurtoj në 822.7, si shumë ka qenë qarkullimi 822.7 për muaj, dhe gjitha vit është rrit qarkullimi për 5%. E pra shkojmë rritim qarkullimi për 5% dhe dojmë me dita, është kjo korekt apo jo? Plus 5% apo mundu me shkru multiplikuar me 1.05.
mos keq, mos nuk që mos ketë këtu keq kuptime. 5% dhe 1.05, të nuk ka poshtë në atë mujë dhe këtu më shkru 1.05 dhe ka poshtë më shkru 5%. Nuk ka, s'ka kur farë kuptime, është thjesht. Ja, më si gabim, është nuk. Dhe kemi këtu 822, ha, multiplikuar me 1.05, do rezultoj në 863, pik 84. Ja, kjo është pas një viti. Dhe të kemi diferenca 863 minus 22, është dikon e 2, 4.1, 4.1, kusur, 4.1 pik, 4.2 pik 1, apo jo, ha? Jo, 4.1.1. Pastaj, kjo është viti parë. Kaloj viti parë, qarkullimi u ngrit në 863. Në vitin e dytë, po jashtojmë për sëri 5%. Apo e multiplikojmë me 1.05. Ne shkrujmë 863. Op, 863, po, multiplikuar për sëri me 1.05, sepse po kemi për sëri një rritje, ngritje ekonomike nga 1.05 apo 5%, ha? Dhe kjo rezulton në 907.034. Dhe tani këtu, du me të regu një gabim i cilë ndodhë regullisht, kur flasim për kësisoj të kalkulimeve, apo jo. Dhe kemi këtu 1.05, multiplikuar me 1.05. Ja, kjo, është ku këtu direkt, i bje, 1.05 në 4 orë. Një pik 0.5 në 4 orë. Dhe tani shkojmë të ajë gabimi, gabimi që ndodhë regullisht në logikën të kësisoj kalkulimesh. Këtu nuk po ngritemi për 10%, nuk po ngritemi qarkullim për 10%, jo, nuk është 5% plus 5%, du të me qenë aty, du të me rrujt, sepse po është, nga 907, nëse marrëm 907 pjesë 2 për qarkullimin fillestar, sa ka qenë, 822, aty është ky faktor këtu, nuk është rritja 10%, është rritja 10.25%. Plus 10.25%. Aha. Që do thot kjo? 10.25%, është 1.05 në 4 orë, apo jo? Po, është 1.05 në 4 orë. Këtu, 1.05 në 4 orë, mund të rishkrim si 1.05 në 4 orë, apo thjesht multiplikuar me faktorin 1.025. Dhe nga këtu rrjedh ajo 10.25%. Vazhdojmë. Edher plus 5%. Edher multiplikuar me 1.05. Rezulton në 952. 952.3858. A, nëse shkojmë tani nga që të kalkulujmë nga 800, po thojmë, nga 822 në 952, sa so, është këtu faktori? A, ky faktor këtu është. Një pikë 0.5 në fuqinë e tretë, në përqindje këtu, sa është rritë këtu? 15%, ha? 5, 5, 5, 5, 5, jo, du të më rrujtë, nuk është ashtu. Është 1.05 në fuqinë e tretë.
Jo, 1.05. 1.05 në fuqinë e 3 që i bje. 1.05. Ashtu. 1.157, ëh, kjo është 1.157.625. E pra, rritja ka qenë këtu. Plus 15.76%. 15.7625%. Kjo është rritja nga fillimi atje. Por nga 863 në 952, sa është këtu rritja? Kjo është përsëri 1.05 në 4 orë apo 10.25%. Ja, për edhe që shkon e kalkulon, ja, e morën. Nën që në 52, pjestuar për 863. Ku është 300? Tu. Është 1.1025, ha? 10.25% apo 1.05 në 4 orë. Dhe pastaj, ja, do dalim të rezultati i kërkuar që nga fillimi, që ka qenë 1.000, një qarkullim nga 1.000. E dhjerë këtu, ja shtojmë 5%. Pse jo? Apo i multiplikojmë me 1.05, që të rezultojnë në 1.000. Dhe shkojmë nga fillimi këtu, a? Dhe i kemë këtu. 1.05 në fuqinë e 4-të. Sa është kjo? 1.05. Në fuqinë e 4-të është 1.255. 1.255. Në tjera fjallë, e kemë këtu 4.5%, 20% rritje? Jo, 21.5%. Kjo rritje shkon duke shtuar me çdo vit shkon, sepse baza po ndryshon. Ja, plus 21.55%, ja, kjo është rritja, rritja, nga... A, dhe ne e kalkuluam, nga 1.000, këtu në fillim, ha, të detyra jonë, nga 1.000, dolim këtu ne, kem dalë këtu të qarkullimi fillestar duke e ndarë për 1.05 në fuqinë e 4-të.